Pse nuk ju ankohesh vajzave tjera? Shut up. Vajzat e tjera të përfshiu. Mbylle. Shut up. Përfshiu Benita, përfshiu Dolqja, përfshiu Hygerta, përfshiu Eliona. Ej, ti lesh. Pse nuk ju ankohesh vajzave tjera? A? Po, vlla, çka? Ku pilen? Qepe, më më se më folë mu farë, as nuk du me të folë, as nuk du me të folë. Po pse nuk i ankohesh atyre, se ata s'përfshin, nuk përfshiva. Kafsh, hipokrite. Po shko bëju arrafsh atyreve që edhe të shajnë edhe të përfshin aty ku s'takon. Kafsh. Edhe knaqësia jote maksimale me u përfshi. Kafsh, po nuk shkon, më lutem, kështu se nuk dua të rri mo. Amo që të sonë. Nuk dua! Nuk dua më kështu! Ka dy javë që vetëm i mbron ato që e shajnë. Atë do më thonë Ka dy javë që i mbron vetëm ato që mu më sulmojnë këtë drejtim. Atë do më thonë Hygi me një protest zurë për loje? Wow! Jo Hygi, është Limi tani që po bën. Po gëmë. Se nuk e kam këtë hall për vajza që bën, e kam për Limi që e bën. Qëtëso, qëtëso, qëtëso. S'ka gjë të lutem, se Alba s'e duroj dot. Ti në reality show më qepe më atë? Po, nuk e duroj dot. Po ik! Vele dy javë duke i mbrojt vetëm Jo, ato që bro. të kanë shajt. O ti go. Jo, më Në reality show, le nam. Po, lash Le nam, unë s'du të kenë bëjmë i person tillë. Po, fare, mos bëj, bëj me ata që të shajnë non stop. Debile Alba një. pse se Alba mërzitet, ndërsa tjerat shajnë edhe qeshin edhe ha, kili mili non stop. Edhe shkon ju apo gjithë afrimitetin tjerave. Po, Edhe shkon ju apo gjithë qefin tjerave. Alba vetëm shaj, Alba vetëm sulmo. Në asnjë moment. Ta puni të tre, o bro. Nuk dua më! Nuk dua më! Nuk dua! Shaj Alba para tjerave, nuk dua më! Nuk dua! Nuk dua më! Nuk dua! Nuk dua! Nuk dua! Ngeli duke i mbrojt vetëm ato që i shajnë non stop. U bë dy javë histori, çdo dit, çdo dit, Alba mashtruse tjera të mirë, Alba mashtruese tjera të mirë. S'dua më, nuk dua, nuk dua. Jeni non stop duke i shajnë, mu më shanë tjera ti përkrah para syve të mi. Veç që të vihet byse mu si njëri, veç që të byse mu si njëri, shkon non stop tjera ti mbron. Veç që të byse mu si njëri, shkon non stop tjerat. Si s'tu kujtu njëherë të pysësh Alba pse? Si s'tu kujtu njëherë të pysësh Alba pse? Edhe ti do bësh sikur Alba s'ekzistoj. Atë që ma kanë bo tjerët dy muj radhazi. Po të bëj presion psikologjik. Po, momentalisht nuk dua, nuk dua të diskutoj fare me ty. Po edhe ti zgjodhe të bësh kështu sikur Alba s'ekzistoj kur të pyes diçka. Edhe shko bëja qefin tjerave që të shajnë. Qa të një... Pra? Edhe tjerave që ka dy muaj që më sulmoj moralin edhe në aspekt me ty. Edhe kur të kem një muhabet me vajzat, më lë rahat te muhabetet e mia me vajzat. Se vetëm Alba që nuk të përfshin te muhabetet e vajzave. Edhe shko folju vajzave tjera që të përfshin muhabetet e mia. Se Alba asnjëherë nuk ka përfshi te muhabetet e vajzave. S'di se sa e logjikon situatën. Se non stop Alba po del gabim. Alba tu marrë me vajzat, Alba del sikur Alba e përfshin Limin, ndërkohë që tjerat përfshin te muhabetet me vajzat. A ti je tu e shi qështu? Po jo, mëse nuk është normale, unë s'po e përfshin asnjë muhabet. Shkoni mbron ato që e kanë shajt. Ata që... Vetëm dun... S'dua të fol më shumë. I dua më. Të lutem. Lutem. Por mos bë si Klodi si Londrimi dhe si tjerë se... Apo po tani kështu para kamerave, sikur nuk po flet Alba dhe nuk po flet me Alba, po ma bo ditën që që ka po banorët e tjerë me mu të parë këtu. Edhe shkon jua bon qejfin akoma atyreve që të shajnë. Po, ju keni ardhë tani nuk e dini se si ka qenë dy muj këtu. Po. Nuk e kupton. Dy muj këtu vetëm. Duke më sulmu gjithë të tjera të duke shajt këtë non stop.